Kontribues të nderuar, ka hyrë në fuqi ligji që lejon tërheqjen e 10% në trust. Aplikimi hapet më 11 dhjetor 2020 e premte ora 15. Aplikimi nuk bëhet në zyrën e trustit, por vetëm përmes internetit në adresën trusti10.org. Për aplikim do të kërkohen numri personal dhe numri e llogarisë personale bankare në Kosovë. Vëmendje: shënoni numrin e llogarisë bankare e jo numrin e kartelës bankare. Kujdes: nuk mund të aplikohet me numër të llogarisë bankare të familjarit apo kujdo tjetër dhe as llogari të biznesit. Nuk mund të aplikohet me llogari në bankë jashtë Kosovës. Lehtë, shpejt, në internet.